in Roma, på prisen jag minut, prisat botor annont. Ok, falemnderit të gjithëve, kurrë që keni pas një thotë mirë, arsye pse kemi lënë anon të është fakti që njerët janë të hangër dhe kemi dashë njerës me pas mundësi me sa ma shumë njerës me dëgju tregimet tona. Për këtë data që nuk e di, unë jam Buta Ibrahimi, jam alpiniste, mire me alpinizëm prej vitit 2011. Këtë vit kemi fillu një bashkëpunim me sportingun, ku sportingu ka zhjedh me mbështet, me pajisje, për aktivitetet e mija sportive që latë unë i bëj. Edhe me këtë rast, bashkë me sektorin e marketingut të sportingut, kemi vendosë një bo disa prezentime tila. Për mu në është pak a shumë si një farë lej prezentimi, por ku kome full pak ma shumë në aspektin teknik të ngjitjeve të mija në Himalaje dhe në përvene tjera, edhe në është me full pak edhe për pajisjet cilat unë i përdori në për ekspedita. Për filloj me një prezentim duogl ku shumë, i kom 36 vjetë, kom lindë dhe jëmë rritë Gjilan, jëmë zhvendosë në Prishtinë për studime, edhe gjatë kohë sa kom jetu në Gjilan, kom qenë basketboliste, kom lujtë 8 vjetë për dritën e Gjilanit, kom qenë gjithë mund kështu shumë në sport. Mirë po, kur po marrë Prishtinë, për një kohë, në shtatë për një 3-4 vjetë, nuk e marrë me asë një aktivitet sportiv, për arsye se kom studiu për ekonomi dhe marketing, edhe ka që një kohë e jetës ku nuk kom pas më të ju marrë me sport. Me alpinizëm, me pjeshkatari, ma mirë me thonë, kom fillu më marrë vitin 2011, me grupet pjeshkatare të ndryshme në Kosovë, të cilat janë tani ma janë disa prej shoqatave bjeshkatare që janë pjesë e Federatës Bjeshkatare dhe Alpinistë të Kosovës. Gjithashtu kom qenë antare shoqatës Pashtriku Gjakovës edhe Sharit Bizrem, edhe tash jam antare e komunitetit bjeshkatare dhe kom qenë me dojnë malë me bjeshkatare të ndryshëm në përkëj Kosovën. Gjitjet jashtë Kosovës kom fillu në vitin 2014. Fillimisht disa gjitje rreth jo në Bulgari, në Greqi, pastaj në Sloveni, në Triglav, deri në vitin 2015 ku ishëm në malin e Barë, në Mont Blanc. Aty ka qenë ashta një kohë kur që, si me thonë, eksperienca parë ku jena përballë ma shumë me aspektin teknik të ngjitjeve edhe nështë me jena njoftu me ngjitjet në lartësi të matë dhoja mbi detarën, lartësi matë dhoja me ato se qka e kemi bo deri në atë kohë. Unë pas ngjitjes në malin e Barë, pata ndi shumë mirë edhe veç isha përgatit para prakesh ma herët, i kisha bo disa ngjitje edhe vetë në Sloveni. Fillova me kuptu pak ma mirë se që është përdorët kramponet, që është përdorën ice tools edhe kripto pajisje tjera edhe kisha dëshirë me sfidu vetën ma shumë. Kështu që pas ngjitjes më ndoa ku të vazhdoa dhe me ngjitje tjera, fillimisht i kum bo disa ngjitje në Turqi, me shokët e me nga Prizreni, Abdurrahmani edhe Urimi, ku i kemi pas tipon 4 ekspedita. Edhe aty e pas tani që vështë qaja që ka bëjshë apë përqereke shumë e ma shumë, edhe fillova me mendu në ashta, me mendu me lonë punën edhe me bo një mu marrë me një profesion i cili mundet me qenë mes asoj që ka po më bëqenë mu me bo, mu marrë në bëshkatari edhe një të ko me punë normal.
Kështu që në 2015 e pataleon punën e marketingut dhe fillova më marrë aktivisht me alpinizëm edhe me punë në male si guid malore. Fillimet pas malit bërë normalisht që fillova me ndru diçka pak ma shumë. Dësha me sfidu vetën, jo vetëm lartësimi dhjetore, mirë po edhe në aspektin teknik. Kom pas vazhdu me bo nxitje në gurë, rock climbing, në Kosovë, Macedoni, pak ma shumë, edhe Shqipëri. Pastaj në 2014 vish pa ta fillu me bo vrapime malore. Kretë këto i bëjsham me qëllim që ku qëkojnë malë, më por ma përgaditun edhe fizikisht edhe teknikisht, edhe psikikisht, edhe me sfidu vetëm ma shumë e tjera. Në 2016, në fillime dhe 2016, ju vendosa po dësha me sfitu vetën edhe dësha më shku një malaje, me bona një gjitje, në shta jo në 7.000 metra, po bile dhe në 6.000 metra, edhe me pasit që shpëra kanë trupin në latësie dhe matë madhe mitetare. Në vitin djetor, të nëntor, në fakt 2016, se ku pasit së ditën e parë në Himalaje, i kom gjitë për 5 javë, i kom gjitë 3 maje, 5.700, 5.806 metra. Kanë qenë për mu edhe maje teknike, edhe një dhe në ko një farë prezentimi Himalajeve në mënyrë më të egrë të mëshme, për faktin që në këtë qatë ekspedit, kom qenë vetëm me tendi shepën, vit, i cili një dhe në ko ka qenë edhe se një falloj mësu se i ekspeditave të mija atje, ku më ka prezentu me Himalajet, më ka ofru ndim teknike, që shmë përdor pajiset në mënyrën e duhur, litartë, pavarësisht që na kemi ditë mi përdor ka pak të, po është tjetër kurje në alësi duhesh mi përdor në mënyrën sa më të lehtë edhe efektive të mundshme që me kursy kohën edhe bashkë për shkak në alësisë, trunit funksionon ndryshe dhe duhesh më kohë shumë efektiv. Kështu që janë mësimet e para që i kom marrë nështë për kamon për alpinizëm, janë prej tendit edhe janë në vitin 2016. Qysh me hecë në mënyrën efektive me krampona, qysh me lidhë kramponat shpejt edhe me zgjidhë shpejt, qysh me lidhë me dozat ndaja, sepse atje nuk mund është me hjerë këtë dozat, sidomos kur të një qitë është mi 7.000 metra, 7.000 metra, e kështu me radhë. U ktheva prej ekspeditës parë, e pashë që jam mirë, si që kështë të përvalova letë atë nxitje. Nështë ta ku pas pak ma fështirë në fillim, sepse për 5 javë ka qenë, s'kemi pas kur farëlloj komunikimi, plus nuk ka pas asë rrimë asë në qatë zonë që kom qenë, ka qenë një farë lugine, Roll Valley, Valley e ko emrin, dhe ka qenë lugin që për një me ka qenë shumë e egrë edhe në që ka mas shumë tim nështë ta më ka pengu, po në që kena hangër u shumë të njëjtë qëto ditë për 5 javë, që ka qenë kryesisht noodles edhe dalbaqë, po në orez me lentil soup me thjeshta. Jo që më ka pengu, po më ka dashtë ko më adaptu, sepse nuk e kom pritë që ka më kondi qka e tjilë. Po e më konë shumë e gëzume që këmri me i shtu limitet, me ashtu limitet vetës, me hecë në për akullnaja, me punu shumë e litarë, mund gjitë në ashtë në 90 gradë, 90 shkallë vertikale në për akullë dhe në për glaqera, me bo ankera jo vetëm me ajseksa, po ankera të amon me ice cruise, me ditë me punu me qelë kanale, me lidë litarë dhe tjera. Kretë këto ju në konë eksperiencat që i kom pa për hetë parë, që i kom bo, se mi pa e kemi pa në YouTube, po të amon me u përbal edhe mi bo vetë, ka qenë shumë eksperiencë mirë, edhe të njëjtën ko, pavarësisht që najherë këtu në ashta tipët që e mundësi mi bo, po kur jemi një grupë matë madhë njëzve, sidomos djemve, shokve të mi bjeshkatarë, shpesh
Janë të tillë ciltojnë ajtë se që i bojnë anarën jo, edhe dyqysh ose së besojnë ose nuk marrin seriosisht, edhe kjo në ashtam ka shty që për një ko, jo mu shvendos, po qysh me thonë me fillu me bo aktivitete pak ma shumë në grupet vogla që me sfidu vetën pak ma shumë, bashkë për faktin që mësë me pas shumë njerës ku pëjnë rreti se që më përbëj edhe mësë më mri kur me praktiku diçka tjilë. E në Himalaj e kom praktiku krejt, edhe jam shumë me gëzume që kom pas atë mundësi. Pastaj vitin 2017, e fillova ekspeditën e ngjitjes në Everest. Për me ngjitë Everestin, nuk kom shku në shtegun në atë njërën klasike që shëngjesin shumë i ca njerëzve, mirë po i kom pas dy ekspedita para ekspeditës të Everestit, edhe arsyeja pse kom shku në këto dy ekspedita ka qenë se kom dashtë më aklimatizu edhe kom dashtë njëna ekspedit ka qenë me Jordaneze, aty kom punu për 3 javë, puna jam ka qenë, ato kanë qenë Cape Vajza edhe muslimane, edhe njëjtën kohë kam pas nevojë me pas në Cape dikon që është gru edhe që mund të minimu në aspektin teknik, qysh mi lidh litartë dhe qysh mi përdor harnesin, qysh mi vëmë kramponat e tjera, kështu që unë për këtë ekspedit nuk jom pagu, po asë nuk jom pagu, mirë po një jetën kohë asë nësë kom pagu për ushqimin e tjera. Pas ose ekspedite, aty i kemi bërë një triav, i kemi ngjit disa qafa teknike, kemi punu bashkë me litartë, me vajzat e tjera. Pas ta ju kom bashku në ekipës zvizrane, për me gjithë një maje teknike ja u pa pikë. Ajo ka qenë maje first ascent peak ose maje që kena tentu me gjithë për herë të parë, të cilën kemi mri deri në 6200 metra, dhe më thonë për 200 metra s'kemi mri me gjithë. Edhe kjo ka qenë në është njona prej eksperiencave ma të bukra në maje jo 8000 metrëshe, për faktin që rruga nuk ka pas litar, edhe ka qenë një pjesi shumë shpesh dhe në 70 shkallë. Normalisht në me zveti, jena kun ka tri ekipe, ka tri veta ndame, jena kun të lidhën me litar një me tjetën, mirë po s'kemi pas litar fiksum. Përshka këse shumë një cek se ditave në 8000 metra jo krejt, disa, se komi cek pak ma vonë, dhe ka një litar fiksum, e litar fiksum të ngjitesh me të gjumarit, që kjo është një pajisje cilën se cili për neve e kena atje. Kjo lidhet për Hannes, që kjo është përndryshe, që kjo pajisje u gjithë në këtë mahet një malaje, që shto një që kom ndru as njerë. Kjo është zhumari, i cili gjithët në litar, litarin e fiksum, edhe mshelët, edhe të tash, faktikisht kime ngrej vetën gjatë litarë. Përveç kësajna, përveç gjumarit i sigurosh edhe me një karabin ekstra këto që mu siguru që nuk kime shku të poshtë kur je fiksu me një litar. Litari fiksohet kryesisht prej ekipeve qepave, ose sigurohen me nëse është gurë, vënohen pitonat, nëse është akull, vënohen ice cruise. Ice cruise jam qëtoshtë. Qëto që të jo në zakonisht brende që përdore një shumë tira. Këto janë unë likom një 5-6 sopa. Shumë i të për të një janë dhuroa që mi kam bo njështë, se një kushton të kënë 80 euro, 90 euro. Kjo e në akull edhe këtu vënohet quick draws, ose karabinat edhe vendosit litarit. Ose me nësë është borë, që ka shumë pak borë, janë edhe këto snowballs, janë si copa metalike që ka shëndoja që hinë mrena në borë edhe sigurohet vendosën pikat anke ruse edhe qitet litari. Do më thonë që të pikë një pa pikë, nuk kemi përdo litar fiksum edhe kemi shku në stilin alpin, që i bjen që se cili për neve, kemi qenë të lidhë në litar në ekipe, mirë për se cili jemi në gjithë me ka dy ISX-a, që to janë ISX-a cilat jam të i përdojë për momentin, jam Petzl, zakonisht shkojnë dy tjilë, është Hameri edhe ISX-i,
këto e përdorim pak ma shumë kur kena me ngjit pitona ose diçka ngjashme. Po zakonisht ecët me një, mirë po nëse është tegu i majtë tjerë ecët me dy. Edhe këto lidhen për e kanë këto një falitare që e lidh për harnes në mënyrë që mu siguru vetë ose nëse bjen kjo mos me tra dhe në fund poshtë e tjera. Pas kësaj majës, kom shku në kampin bazë të Everestit, edhe aty dikon kom ri me 8 maj, kom shku e kom bo një rotacion në ditën e parë në kamp ne, ditën e dytë jam gjithë kamp 2 dhe deri afër kamp 3 dhe më thymë kamp 2 kom flejtë. Pas ta jam këthy krit poshtë kamp bazë dhe kom krit për summit push, që i thojnë ose për me prit për ditën e mirë, motin e mirë për me ungjit, për me tentu ngjitje në maje, për shkak se zakonisht tentimin për maje mundohesh me bërë në ditën më të mirë të mundshme, sepse nëse ti tenton një herë, ki hub pak e shumë energji, edhe shumica e njerëzve që tentojnë një herë e kryjnë me një herë, sepse nuk ka smetët shumë energji mu këthim rraba prapë. Unë kom tentu dy herë, hera parë ka qenë dikon, ideja ka qenë me ngjitë majën me 19 maj, mirë po për shkak që ka pas tepër shumë erë, na jemi këthim prej kampit 4, kemi mri dikon një 100 metra para se me mri në kamp 4, na u ka dashtë mu këthim poshtë në kamp 2, për shkak që ka pas erë dikon rreth 80 km në orë. Edhe jemi kthy poshtë në kampin 2, ku kemi najt një ditë, që kjo ka qenë nashta, më me thonë, një prej momenteve ma të vështira në gjitjen tem në vërës, sepse për me shku në kam 4, është kati se shumë ofër, do këtë që gjitë e majën, është shumë hargjën energji edhe lodhë shumë, edhe më kthy krejt edhe njëherë poshtë, edhe me të shku prapë nesër më nalë, është begi sfiduse, dhe është psikikisht është vështirë, fizikisht është vështirë, e ke hargju energjinë mane edhe është ai presioni që të në kohën je, që ka po bëhet, edhe qaj kur nuk nëjde, edhe një të në kohën të menu. Edhe kështu jemi këthy në kam 2, e kemi pas një ditë pushim, një ditë qëndrim, edhe kemi pas mundësi më këthy poshtë në kam bazë, edhe me prit 2-3 ditë edhe me tentu në gjitje prapë, ose me prit në kam 2, kampi 2 në Everest është 6400 metra, që i vjen që ti për pak më nësh me pushu edhe me akumulu energji, për më ngjit, ose do më thonë, me prit edhe me tentu në gjitje mas një dite. Kështu që kemi vendosë me prit në kam 2, prapë kemi shku në kam 3, mas një dite, prej kampi 3 kam 4, edhe diko në me 21 maj, në ora 9, 9 e gjys, kemi fillu në gjitjen prej kampit 4, drejt majës e vërestit. Gjitja prej kampit 4 është, diko në përgaditja për me fillu në gjitjen është merë kogja shumë kohë, gjithçka është shumë e ngadalshme. Nështë ta mu ka do është një orë, s'po di, një orë, se pak ma shumë u bo gati. Nuk e di asa, veç e di që ka qenë shumë gjatë. Përshka këtë faktit që te kurien kam 4, nërësia mjedetare është ikon 8.000 metra, pastaj mungesa oksigenit është, normalisht është tepër, s'ki oksigen, pak me hekëm oksigenin do këtë që po do me rohëm. Djenë si të fejtë diqë, nuk i kur fare energjia as kontrole. Pastaj gjithë shka tjetër, mi vesh kputat, mi vesh teshat. Pavarësisht që teshat nuk i deshin, po prapë mu përthaku, mu që përthaku dorëzat me hangër, mu siguru që kena ujë mjaftushëm, me zi ujen, me zi supën, me ditë kejta ti merë kejtë senet, që ka i ki flamurat, e tjera tjera, dhe me thonë është një fanë nga kjesë psikike. Përveç asana për me mri dërin kam 4 ka qenë prapë sfiduse, jo veç për faktin që jetu në gjitë e nalë, po edhe për shkak se qantat i ki nuk janë tleta, përveç që qantat nuk janë tleta, i ki tesha dhe që janë, veç ovredi janë tronda. Kështu janë
Puta. Puta se lati për dorin në 8.000 metra, shto të puta e në konë non herë në kështë dita, e kanë lo vetën. dhe me thonë njën hangër, ko gjënë shumë. Mirë po, këtu e në puta që legendare, pas ka marë mali. Jënë kucat e 8.000 metrëshve, jënë dy shtresa, që edhe për mi vesh këto është këgja problem. Shtresa për fundin, që kjo që shto, që mas pari veshët kjo, e pas taj bashkë me gjithë kohën, hend e kuca. Nuk e di sa janë tronda, por nashta dyja të bunë njën ofër 1 kg e gjysë. Duhun mu lidh, mu shtrëngu, plus qërapat i kena ka dy pa qërapa, pas në pata me marrë dhe qërapa. Qërapa cilat i marrë në kështë dita janë me fije metalike, ato fijet metalike janë prasyë për me të majtë manxet, ku të vërkohet koma me të majtë manxet, edhe janë të kumë kushtojnë dhe 5-60 euro me pa qërapa, cilat propozohen mu vesh një herë, për një summit, do më thonë ti mund është mi vesh kampet të poshtë kërë bënë rotacionet e aklimatizimit, mi po për, kërë qëkëm drejt majës, do është mi vesh një par të treja, për shkak që ka në fit të matë marë. Përveç kucave, këtë në kucave ju vnohën edhe kramponat, qëto janë kramponat cilat i këmë përdojnë në 5-6 ekspedita, ja Black Diamond. Unë e për veti i kom përdor Black Diamond për faktin që janë shumë të leta dhe më lhitë, edhe sidomos me doza. Janë të përshtashme për glashera, përbash për akullnoja, mirë po nuk janë shumë të përshtashme nëse akullnojët janë shumë vertikale, ose nëse akullnojët janë të përzime me gurë, sepse kjo është pak ma e ndishme, se sa këto treja pecëll që i ka bo. Unë e tash kom fillu mi përdor këto pecëll, po këto kom fillu mi përdo në ice climbing, këto janë pak ma agresive, po janë ma të përstashme për shtigje teknike. Këto kom pas mi përdo për që të gjitje në Anapurna që kom pas në bo, edhe po shpesej për K2 nëse në qeren të fit me shpusilje, edhe po shpesej mi përdo këto. Dhe më thonë, që to janë njëse, kom disa, edhe grivellin e kom përdo një ko, po me Black Diamond u pataratu shumë njërë, sepse janë edhe më të leta. Pavarësisht që qëto dhe mëzot nuk janë shumë të mirë, këto dhamë nuk janë shumë të mirë, janë pak më të lekshë, që shumë thonë, po për akumaja janë shumë të mirë. Edhe këto lidhe me kuc, kjesë edhe kja dhe më thonë gote dhe maron. Përveç, dhe me thonë qëto janë pajiste që i këmë përdo në vërështë, përveç kucave dhe kramponave, përdu mja kalzu dhe tesha. Qëtu janë tesha që i këmë përdojë, edhe këto janë që ashtu në 6 ekspedita, manej folje dhe për ekspedita kjera. Zakonisht, janë disa brende cilat janë të mira për këto për downsuit. Kjo mu ka pështojt, përshkak që pështojtët pak ma shumë për trupin të amë. Edhe një sen që e kanë të mirë është se qëtë mrapa e kanë një falgjepi. Nëse ki nevoj me bo nevojen, nuk dush mu desh krejt, po e qelë gjepin këto dhe bo nevojen. Mu por malë, edhe me pashë se në gjitje në 8.000 metra, ose edhe në 7.000 metra, ku oftaft, këto që kjo gjepi që të është i për i rëndësishëm. Përveç asajna, i kanë këto patenta në përkom anash, për shambull, masi që në gjatë majë në zakonisht u këthi poshtë, prej zakonisht për i kampeve 3 të poshtë, janë njësë mund zhejtë te për shumë, kur pa dilë, edhe është gati se bjenë të fekë për nëzetit, ti mu desh nuk munësh, edhe qka bojna na i qelim qëto gjepa të anash, edhe këtë pjesën si për e hekim, edhe e lidhim këto, për me mujtë me heqim, për me mujtë me pas ma lidhë. Jënë edhe, danë suti për janë kësa, jënë edhe këto që janë dy pjeqe, po ato për mu nuk e kom provu në jarë, po
Jo, në matë përshtashme, për shkak se mund është me desh pjesën e nalt me edhe me hec me vetën të pashmet, po të njëjtën kohë nëse është shumë ftoft atëherë mundet këtu të bëni, mund të qeni dhe me depërtu era e tjera, kështu që atë në është pa ma përshtashme dhe propozohet për shumë alpinizve tjerë me i përdojë këto që janë një pjesë. Kjo ka qenë në 6 ekspedita, e rrana që më ndru, mirë po, për shkak që kjo kushton dikun vetë që kjo dalë tuta kushton vetë 1.200-1.300 euro, për momentin nuk kom pas budget me blej e tre, po presë në shtarë në talë me pas mësi, me pas sponsor që cili ka më ma blej dalë tutën e re, edhe këto me qëmë muzeë. Përveç kësaj, kjo është helmeta, ku përdor një helmet tjetër cilën se kam, mirë po kjo është helmeta që ku përdor më shumë të në ekspeditave tjera. Këtu janë, ku du mi ju ka alzu edhe pak edhe për harnesin. Në ekspeditën e po, në vera që ku përdor një harnes që është edhe për rock climbing, që kjo është Black Diamond. Kjo është shumë i përshtatshëm, po nuk është i përshtatshëm për ngjitjet alpine. Kjo është më shumë për ngjitje cilën të jam fënon harnesin edhe ki mu vjerën to, ki me najtën to, edhe nuk ki nevoj mu desh shpesh edhe kur desh është e heke edhe u kry ma veti, dhe me thonë nuk është për që ato që ka e bëj, e që kjo është sakt për që ato që ka e bëj, për ngjitje të malaje, është te për i lidh, na asë njëherë nuk ngjitje me najtë një to, dhe me thonë për që ata syrë shumë i lidh, këta me këta nuk propozot në bu ice climbing, ice rock climbing, sepse me këta nuk, kjo nuk të marë me nejtë. Kjo të vishë të marë më pështetë, po jo më vjerë në ta me nejtë aman. E një përparësi që e ka që kjo është që të mrapa, e ka një farë pude që i qelët, edhe që ka i bjen kjo që te nëse jenë 8.200 metra, edhe ki nevoj, që kjena ketë nevoja, nuk ki nevoj me desh, me këta o dashke me desh, krejtë. Këtu vi që hek pullën, edhe ki mundësi me bo nevojën, edhe ma ne e me anse. Këtu janë sene palidhje për dikon, është ta që pini në tash, po për shamu për mu, atërë kër kom pas fillu në gjitjes, ka qenë shumë dëshësit dhe tojet ima, ku mi mësaj ke dikosh, ma letesh në ti për jetën. Ose për shamu dorëzat me lidhë këto. Na i lidhëm s'kem, po dhe që shkosh të komenu që dësh me lidhë dhe atje se të binë, ose ku janë dy shtrejë sa do dhe të shëllit një unën, të shëllit tjetër dhe tjera. Dhe me thonë, janë sende që janë detajet vogla që thash edhe më harët për mu që kjo është prezentimi po që kjo bëjë bashkë shështë ma teknikë. Dhe bashkë po më janë mirë që sportingo ka marrë këtë iniciativë, sepse mendoj që unë e kom pas mungesë informacioneve për këtë të sende, edhe mendoj që një atë që dojnë me të ndu një qka tilë, është mirë me kuptu para prakesht, edhe pse ta shkoplët YouTube video, libra e tjera tjera, po pse më së përmësu prej një njëri që është i Kosovës dhe po përqerë. Okej, përveç kësaj, qështë edhe tash më herët, na gjithmonë e marim e vetë edhe që t'jitarin, që është që ka gjumarin edhe një karabin. Gjithashtu me vete gjdo herë i kemi dy asëndër, nëse kur bojnë a rëpallin, të po është dy gjithmonë, një ona nëse të hush dush me pas një rezet. Për vete unë i marë gjithmonë dy ice plus, dy të vogla, kur nuk i dhjetë, pavarësisht a jetu jesë në ditë atë fiksu ma apo jo, a ki di ka një partner të para apo jo, të gjithmonë, unë personalisht mënoj që na gjithmonë do të më konë përgatitur, që nëse edhe se kena kërka njëna vetë, do të pak të më mënu me ditë me të ndu, ose me mujtë me zbritë, ose me hypë për gjitha seksione vetë. Përveç kësaj, i maj me vete gjithë edhe këto dy slings, kur më vynë për me hypë të nalë dhe të poshtë, zakonisht një unë e marë pak më të madhe, tjetër e kom pak më të pokër. Edhe normalisht i kom prusikat, që kjo u kom prusik, po për momentin e kom bo varse. Normal edhe që të kom një fit vogël, që e maj me veti, 2-3 karabina,
Domethënë pak a shumë shtujem pa isë që ima në viti. Në qantë, zakonisht, qantën pa isë të rezerv që i marë përveç këtyne teknike, që ase syzat është shumë rëndësimi pas dy par, dozat është tepër më rëndësimi pas dy par. Kur nuk njështë në ekspedit, ose jo vështë drejtë mua e smi, po dhe nësë shkojnë rotacione, gjithmonë i kam 2-3 par doza, 2 par qërata, se nuk i dijet në shta jetë për një kohë me një vend caktumë dhe vynë sen dhe shtesë. Përveç të unë sutës, përveç kësaj këto, shtresat për fundit që ratë i veshe, jënë dikon rrët 3 layers, do me thonë ma e i të bluz me të dy bluza me kratë gatë, një doks edhe një jakne, gjithë e me vejti një jakne pak ma trash edhe një Gore-Tex jakne. Edhe pse zakonisht të ndojna më punë sa ma let, sepse në do të edhe me bajt, po njëtën ku unë e gjithë e kujtoj atë fjallën kush banë më kanë, edhe kështë që të ndoj me pas pak ma shumë, pa isë e vetit që nëse nafë me mu siguru që nuk po mërdina dhe nuk po ngrina. Përveç maja se verestit, cilën e kom gjithë për 22 maj viti 2017, njëjtin vetë e kom gjithë edhe majën me Nasulu, që është 8163, e kom gjithë me 26 shtator viti 2017. Maja me Nasulu ka qenë relativisht maja e letë, po të njëjtë ko nështë ta me thonë maja ma e bukur për ekip majave detash, për shkak se është ka shumë shi edhe ka shumë ujë qelin që atë pjesë edhe krijon re e tepër bukra edhe e di që gjatë këtë në gjitës onë e këmë bërë fotografi të në kohë pa ta me të bu fotografi edhe video si cërën herë më do të shumë ma bukur e ma bukur. Shtegu nuk ka qenë teknik, ka pas sidomos prej kampit 4 deri te maja s'kas litar të fiksum, do më thonë është një fanë gjitë graduale edhe është gjitje e shkurt. Gjitje në mana së luë e këmë bo prej, mas një du më i pojë pak edhe për oksigen. Në mana së luë me këmë bo me, në vërës i këmë përdojnë dy bocat oksigenit, në mana së luë i këmë përdojnë asë një asë ka shkurt gjysë. Dhe për shkak që në natë si asë ka qenë shumë e nalt, po edhe për faktin që në gjitje asë ka qenë edhe shumë teknike dhe pak ma e letë, kështu që kom ujtë me përbalu. Pastaj, në vitin 2018, fillim vitin 2018, unë e vendosa me vazhdu me projektin e në gjitës në 14 maje. Kështu që u ktheva në Kosovë, bona fushatën e Utalaja, Himalaja, se 14 maje të në Himalaja. Dhe vazhdova me dhe në pranverë, në gjitjet në maje 8 metrës që janë në 3 sezona, për sezona e pranverës që fillan mars për maj, sezona e verës që është korrigusht, qëshorë korrigusht, që është do me thonë, jëmë pak ma shumë maje të Pakistanit, ka shërburu matë këtë dyshe edhe brokpik. Edhe sezona e vjeshtës që janë në Choyu, në Tibet, edhe Mana Sulu janë në Nepal. Po kryes të është qumica janë në pranverë, mirë po ka edhe dytat janë në verë dhe tani dy janë në vjeshtë. Normalisht tash alpinistat i gjesin edhe sezona tjera dimrit e kështu më radhë, mirë po une ideja jam është më gjithë në sezona cilat janë caktu me jo pësë është ma letë, po për shkak që ka ma shumë ekspedita edhe ka ma shumë njerëz edhe ekspeditat kur ka pak ma shumë njerëz shpenzimet përpjestohen edhe janë ma kira dhe janë ma të përvaldushme për mu. Kështu që vazhdova me projektin Utalaja Himalaja, vazhdova me në gjitën tjetër që është Maja Loce, që i vjen bash sot nga dalë në Facebook, në Memories, sot dy vjetë e këshëm pas në Base Camp të Lotës atë ceremonin e Pujës, që është një fatë ceremonie që vjen ai monkë i budistave dhe e këtë banat farë i stupa i pojnë, ku luten të gjithë për së dhe më shepat, mirë për me malesh lutem edhe na bash, për me pas një ekspedit mire dhe me pas fat mal. Kështu me majën e Lotës,
Unë e pata fillu, tash po du me fol pak edhe për ushtrimet cilat i bëj. Pata fillu që atë ko, deri në Loce, deri sa para se më njës për mua në Loce, unë e veç kom bu vrat. Zakonisht i bëjësha 60 km një atë, në shtë më pak, edhe të ndesha mi bo një ngjitje, dhe më thonë, një hiking në ose dy maksimum gjatë javës edhe vratime, edhe ko mas po e biciklet. Mirë po, para Locës kisha nevoj, me kuptova që kisha nevoj pak ma shumë me, me ushtru aspektet tjera, dhe me thonë jo vetëm në kondicion, mirë po kisha nevoj me ushtru edhe në forcë. Edhe kështu që gjeta në qatë po hapë CrossFit Prishtina këtu në Prishtinë edhe filloha me bo ushtrimet CrossFitit. Jo fix ushtrimet e CrossFitit, mirë po bashkë me trajnerin Leoarten, e patëm bo, fakt e patë bo dhe trajnerin një fakt programi, ku basë të qati programit po mështru, që nuk ka qenë CrossFit, po ka qenë programi veçant për njitit që atë kisha mi bo. Në ndërko, e po marrë dhe shtë një liber, në ndërko, unë e veç u pata njëftu pak edhe me këtë Steve House, me këtë librin e Training for New Alpinism, edhe këto spjegohet shumë mirë, jo vetëm pjesa ushtrimeve, po edhe pjesa ushtrimit e pjesa ngjitjeve, teknike, pajisjeve tjera. Kështu që pak një farë kombinimi i librit, i trajnerit, edhe në ashtave kolegve tjetë si të kontaktu në përbjeshkë, pa ta fillu mandej me bo një farë lej programi, se derin që atë pikë ushtrejshëm se i pa kry diqysha, dhe gjithë shka, hajtë përbojnë ato, hajtë përbojnë ato. Edhe prej momenti që kom pas fillu me ushtru në program, mendoj që aspekti teknik edhe fizik kështu kam përparu dukshëm. Që ashtu e bësha me orare, dhe me thonë, zaku në shushë e shakam dy hëndit. Edhe kër shkova në Loce, ka qenë në shta maja e vetme që kom ri, në shta kam qenë edhe vet një në qatë vetë, që kom gjithë majën, pri kampit 4, kom shku në majë, jëmë këthyn kam 4, njëtë në ditë kam 3, kam 2, edhe kam bazë. Shumicën e kohës kom hetë vetë, përshka kësa e shirë pa cilin kemi qenë të në gjithë bashkë kërës mu, edhe e pak mitë kam 4, edhe unë kom bashdu më një pritë të poshtë, edhe kom ri, dikur kom ri në kam bazë. Edhe kur kom rritë patë në habit krejtë, se kom rritë diko ka ora 7, 6, 6, 8, ta patë një zmutëru. E di që drekër matë një që kom hongë në herë një të konë qatë ditë, se u patë alo, po ka qenë u patë anë një që po fryturaj në atë maje, shumë u patë anë një mirë, edhe u patë anë një kështu e fort, edhe me shumë në besim. Edhe mendoj që në ashta arsua ka qenë që patë andru planin e ushtrimeve, edhe të njëtë në kohë pa ta fillu me mendu pak ma shumë si sportiste, jo si vjeshkatore, se dyqysh që ajo në ashtë anavim pak me normalisht që vjeshkatore gjendë rridikon sportista mirë, po nëse jetë u marë veç me qëtë pun me alpinizëm, atëherë do të dhe me ndru një farë mindseti edhe me bo program të ushimeve, ushtrimeve, ushimit, gjumit, edhe mos me bo, hajtë për shkoj këto, hajtë për bëjtë këto, apo me pas në farë pjani se përsa ko përdo në mri. Edhe mas që sajtë që ti suksesit që po ata në Loce, kom vazhdu pak a shumë njëti program, po normalë kom vazhdimisht e kom rritë, e kom rritë nivelin e ushtrimeve, ose kilometrat, ose shpejtësin, ose shkak se maje cilat masane i kom gjithë kanë qenë kom të ndu një gjithës, edhe i kom gjithë kanë qenë edhe ma e matë shtira, mi po të njëtë në kohë edhe unë e filloha me sfidu vetën me sanë e treja. Qatë vetë, në 2018 kom shku edhe kom bo disa trajnime në Amerikë, Mount Rainier, ku bashkë me kompanin Bite Gear, është një kompani amerikane që patëm përkra në qatë ekspedit, me patëm pagu biljetën e aeroplanit me shku atë në Amerikë, edhe ushqimin atë sa jam konë edhe qëndrimin edhe i për një 3 avë sa kom lejt më pata në gjithë 3 herë në qatë maje edhe pata ushtru me ekipën e guidave atje
ka qenë shumë eksperiencë mirë, na shtave shumë për faktin që për herë parë u bo një farë bashkëpunimi Kosove dhe një kompani qaqe madhe amerikane me që a dhe në thuka një herët Kosova dhe një vogël edhe njerës të nuk njohën ose nuk të ardhin nuk ta vlerësojnë punën, po në fakt nuk është ashtu. Do me thonë, unë vetë këtë projekti të kom shty me mbishë me shpirtë edhe në fund kom pas sukses në sanë që i kom bo. Me pa i djerë kemi pas një bashkëpunë e 1 vjetë, ku më ka ndonë tesha, kryesisht janë tesha të për nalësit në ajë ambitetare, dhe më tonë përgjitët Malta. Bajt Gjerë është një kompani e Pit Whitaker është një alpinist i vjetër, i cili përpara ka qenë pronari First Ascent, që është brend shumë i njoftur, ne tash ka hap kompani tjetër që jo Bajt Gjerë. Pastaj të njëjtin vit, me 26 shtator 2018, të gjitha dhe marrin çoju. Edhe Maja që ju është paka shumë njëtë si Maja Nasulu, është gjatë farë, dhe me thonë konsiderot si Maja ju është shumë teknike, pak Maja letë, njëtë edhe këtu gjitja ka shku shumë shpejt, jëmë gjitë me një ekip të Ekuadorit edhe Kanadës, një djali Kanadës, një djali Ekuadorit, edhe një djali tjetër i Argentinës, ka qenë ekipa shumë e mirë, ka shku, edhe këtu kemi pas, përveç që ka qenë Maja shumë e bukur, për mu ka qenë eksperiencë shumë e veçantë, sepse për hetë parë kom shku në Tibet. Edhe pas asaj, jem këthy, në Kathmandu, kom rejtë 2 ditë, edhe kom shku direkt në Kumbu, ku është Amadablam, edhe kom gjitë Majën Amadablam, në Titor, e kom gjitë për 5 ditë, kom shku Maja dhe jem këthy, që ka qenë një kohë shumë e shpejt edhe të njëjtën kohë, përveç që ka qenë shpejt edhe ngjitjen e kom bo pa guide dhe pa shefa, do më thonë kom ngjit me një shok temin Amerikan, Casey, ku ka qenë shumë sfiduse edhe njëjtën kohë jam shumë e lumtur edhe krenare për qatë ngjitja. Vitin 2019, i kom pasë edhe 2 shtetit atjera, Lhotse South Face, që ka qenë moj me thonë ekspedita ma që më ka bu mas shumë ti emër në aspektin ndërkombëtar, përshkak se është rrugë cilë kena të mtu me njitë, është rrugë që së shgjitë asë njëherë, edhe ka marrë shumë vizibilitet ndërkombëtarisht, më kom qenë eftu me brej ekipit për anë, me marrë pjesë në ekspedit, kemi qenë, kanë qenë në 4 një Spanjol, 2 Korean edhe une, edhe një Argentinës, një po ajë, s'ka të mtu një, ka deri në kampin. Kemi shku deri në kampin 3, që ka qenë gatë deri në 8000 metra. Është rruga e cilën në Gjerzi Kukucka, një unë i tre alpinistave ma me emër në botë ka vdekë në qatë rrugë. Ka qenë ekip që është përcjell prej National Geographic, ku kam bërë copa të vogla të dokumentarëve. Kjo mund ka bo mundi shumë mirë për faktin që kom të ndu me njitë një rrugë tre. Përveç që kom të ndu me njitë rrugë tre, rruga që në kena të ndu me njitë nuk ka pas, shumë i ta rrugës nuk ka pas lutar fiksu. U do ashtë një fiksu vetë po mas uhe, kitë pajisit edhe krejt pushimet edhe tenda edhe tegje shkaj të nga bajt vetë. Do me thonë ka qenë shumë sfiduse. Mas së ekspedite ko pas një lëndem shpinë, të cilin hala jam tu e vazhdu me kuru, sepse përshka kishave shumë të ronda ka ndodhë që kom pas një farë lojë deformimi që hala nuk po kalan, po me ushtinje po të ndoj me kalu. Edhe nuk e kemi një gjithë majën, po kemi mërinë drejtët një metra, edhe onë e kom tërpe ekspeditën e para, përshka këse u bo shumë e rezekshme një gjithja ma tutje, gjatë gjithë posë ka pas orteqet tjepër ndaja, që mu ka do pak se jo meqëm me vazhdu pak ma shumë gjitën, e dhe kom dërprej. Ndërko, ata tjerë të kanë vazhdu dhe një ditë, edhe 2 ditë edhe ma dhe data e kanë dërprej, kështu që ekspedita është kry, as një as ka pësu fatmësisht. Mendoj që në tarnën, mas na i vjetë e besoj ku të
kam pak ma shumë përvojë, kam e tentu me unë gjithë prapë në qatë rrugë. Për mu ka qenë eksperienca ma e bukur sa i përket edhe ma sfiduse sa i përket aspekti teknik të ngjitjeve. Ka qenë faqe dikur rrë 3.300 metra, ngjitje teknike, ngur, nakull, pjesë ka pas edhe 90 gradë, dhe me thonë e pjetësia ka qenë shumë e madhe, po rreziku më i madh ka qenë që të kurse sukon që gjithë të shkatë ka ra, në ashtë ta ortecët më asë në kanë ra, po kanë ra të më kohën, borë dhe, ose snow shower, ju thëshëm, që i vjenë që asë borë që shkundët, po aja borë që shkundët shumë shpeshë shumë e madhe, sa që mësë më kohën diko në rridhën për litarë, më kemë e madhe vete. Edhe kjo është në ashtë arsyja pëse dhe i tash kërkosh kala se kanë gjitha të. Të njëjtin vit, jëmë këthy në Pakistan, do me thonë verës, po marrë Kosovë, këm pas në një mujë pushëm, edhe këm këthy prapë Pakistan, ku me 14 korek, dhe këm gjithë majë nga shërë Buroni, që është 8.000-8.000 metra lartësi mbidetare. Maja, kjo maje, e veçanta kësaj maje është se Pakistani shumë i egrë krasë me Nepalin. Për shembull, Nepali ki janë më të organizuar se anët, është përveç që janë më të organizuar me ki rescue team ose ekipa e shpëtimit janë më të lirë, ki çatu mund të marrë pak më shpejt në Pakistan. Pakistan prej katonit fundi dhe në kam bazë 120 km. Nëse të ndodhë diçka, vike helikopteri i ushtrisë të cilin u dashnë me pagu 35.000 euro për mamë. Edhe veç e disha që nëse ndodhë mu diçka që atje, unë e që atje ka me mirë, se 35.000 euro e shumë shtirë me gjithë, me pagu. Ka qenë, përveç asaj na moti është shumë i pa parashikushëm. Do me thonë, në Nepal nëse e shërë për cilë motin, paka shumë që aty delë, që aty ku e ke marë informatën për motin, mundët me lujtë ka pak temperatura, dhe më thonë, po jo drastikisht. Për shumë, më ndeve nga ka dashën, kam tre me pri 2 ditë për me anis me shku drejtë majë. Se dhe plus, kër jemi shku në majë, ka qenë kur një nuk përnë që ka ku me hekë që ashtu në herë, edhe isha la jo, se ka qenë shumë, shumë, shumë e pështirë, shumë erë, shumë borë, pastaj rruga s'ka, vetëm një pjesë ka qenë me gjitarë, të Japanese kuluar. Pjesa tjetër krejtë e nalë, s'ka pas as gjitarës, as partneras, nuk e shisha kërkarë, as disha ku me të njerë, vështu të akoshën koma s'kohë e dika. Nuk i disha ku e rruga, bike borë, edhe ka qenë ekspedita që mas shumë ti këmbo me shku dhe, jo veçon, njëra kohë ndikon redhë, në 7-18, jo 18, shumë thash, 2-13 veta që kena të në të ngjitin që atër, komplet ka shërëbëru me në ka ngjit jo ma shumë se 20 veta, sepse përveç e veriste të manasë luz edhe qo juz që e maje pak ma popularizu me këto maje tjera pa shumë ma pak njerës. Edhe që ajo është, që shme thonë, një farë dopsie, jo, po një farë frike që ki, sepse nuk ki njerë tjetë që jënë që atë ofër. Edhe nuk ishe njerës, edhe nuk e din ka me shku. Përveç edhe moti, nuk ka marrë mirë, etjera, etjera. Do më thonë prej kampi 3, që është kampi fundit, që ka qenë në 7300, deri në maje, që është 8068, edhe mu këthy, diko një ke i oni, këmë bo 22 ore. One, ma pak se 20 ori, këmë bo në lotë se mund gjithë, dhe më këkim kam bazë, e këthy i këmë bo 22 ore. Mirë po tani të nesër më i kompi të tre kema shku direkt kam bazë, që ka qenë një ditë gjatë, shumë e gjatë. Këtu nga shërbunu me këmë pas për e të parë që më smu prej natsis, ka ndodhë që të maje, e këmë pas mundjen e në mushkrive, këmë pas kolitje shumë të keqe, edhe fatë me sështë dhe këmë gjithë maje dhe më këthimi njëherë poshtë, nëse kisha vazhdu me najtë nalt, kisha rreziku për me pësu lëndime në mushkëni, dëntime tjera në mushkëni edhe në shtave dhe rrezik për jetë ka qenë shumë e madhe. Që jemi këthy poshtë edhe kom kryu ekspeditën. Këto e më paka shumë ekspedita që i kom bo deri më tani.
Qanet për tërmën, normalisht unë e potentoj, po, edhe diçka tjetër, këtë vetë gjithashtu i përbaste dhe një farë bashkëpunimi me Red Bullin, vitin 2018, kur Red Bullin ka përkra, edhe jemi konë në rrugë për me e formalizu bashkëpunimin tonë si atlete e Red Bullit. Kom qenë në Salzburg për 5 ditë, ku kom bërë trajnime dhe kom bërë testime, fizike, psiqike, tjera, tjera. Gjitha këto i kum kalu me sukses. Mirë po, për momentin, gjithçka është pending, ose kur gjithë s'po dhjetë për shkak të pandemisë, edhe do të thonë këtë vetë kemi pas projekte për bashkëta. Mirë po, për shkak të që gjithçka është nalë, atëherë edhe unë nuk me me po njëherë për njëherë që kam mundë të më po. Mirë po, besoj që jam në rrugë të mirë për me bashkë me Red Bullin, edhe kjo njëtë në kohë është diçka shumë e mirë që i ka ndodhë edhe planit tonë, për shkak se me të njoftë Red Bulli si atleta është kogja punë e madhe. Planet për të ardhmen, ideja jam është shumë rena vitit me të ndu më gjithë 2 muaj e 8 metra. Këtë vetë këm pas më shku në punë, mirë po, ka shku gjithë shka është mbyllë. Edhe që shohë për rrëke dhe gusht, është ekspedita e në K2. Hala nuk kena marrë përgjigje përfundimtare nëse po ndodhë ose nuk po ndodhë. Lejet i kena marrë, edhe po presim edhe njëherë me pa se të qka po ndodhë. Nuk i dhjetë, pa gjasa që qelim ku fit. Edhe nëse qelim ku fit, unë jam të bogate, jam të ushtru vazhdimisht. Qka bëjt që të po të pandemis, unë kom vazhdu me vrapu jashtë, në kohën tem, edhe në ekipe, jo në ekipe, po kryesisht vetë ose me një person tjetër, kom vrapu në përshkallë banesës, edhe kom vazhdu me ushtru në shpe, këtu në shpe kom bo një farkandi të ushtrimeve, me disa prej pajisjeve që i komanë në sportim, pesha e tjera tjera, edhe kam një pak programe që të mundona me ndjek të paktën rreth 2-3 orë vrapim, edhe një orë e gjysë ushtrime në shpe. Mendoj që fizikisht jam mirë dhe jam gati për ekspeditën tjetër nëse bëhet. Përveç asajna, nështë kjo është diçka jashtë keq ka falem, para njave ku publikua dhe librën, Uta e Maleve dhe Uta and the Mountains, është në dy gjuhë. Libra është shkru prej një autor, Steve Takelmendi, edhe është në ilustrime. Libra të regon për tregimin tam në ngjitje në Himalaje, edhe për sfidat e mia, po është të tregume për formatin për fëmijë, edhe për jo vetëm fëmijë vegjël, po edhe për nështë edhe për adoleshentë e tjera. Kjo është pak a shumë që ka unë të pas në full sot. Nuk e dhja kena nga i pytje, apo të në shas. Kena pytje në shka. Ha, okay. Okay, pas kanë shtu komentet e une. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Kjo s'ka, lule, faleminderit. Okay. Shumë mirë, atëherë, çka të dini ju thonë për fund? Mendoj gjatë kësaj kohë, sajnë në pandemi, është mirë me u mundu me ushtru, sa më shumë, me majtë nivelin fizik, përshkak se unë mendoj edhe besoj shumë që nëse i kena fizikun në nivelin e duhun edhe psikikisht jena më rahat, jena më pozitiv edhe në shtanë me po me këshu sa ma pak lojnë edhe në kujdej sa ma shumë për shëndetin. Tash është ti për letë
edhe ka shumë mundësi mu marë me këtu falloj sporteve në shpe, unë e kam banesën të i për vogëj, për e këmë bo një hapsirë qëtu mbranda, edhe ka pajisje mjaftushme, cilat bashkë me pajisje, po ka edhe ato vizatimet, ku për të kalzojnë qysh me ushtru, ka aplikacionet ndryshme që për të kalzojnë qysh me ushtru edhe qka me ushtru, edhe shumica për të një janë falas, ose edhe në që ato 90 minutën që kena se cili që mëna me dalë, nështë me përbu me dalë me vune vrat ketmi, po e majtë distancë dhe mësë me dalë me grupet majtë njerëzve. Ndërsa kur të pandemia, dhe ta me shku sa ma shumë aleve, me bo, Kosova ka vende shumë bukra për me bo ngjitje, për me vrapu, për biciklet e tjera tjera, kështu që mendoj që një sa më shumë me kona aktiv fizikisht është shumë më mirë, ja rritim, ja gjasëm vetës jetën me sport. Qka të sa i përket me, po du me falim dhe rrë dhe njerë sportingun për krajen që kona bën, mu e dishtë edhe ne dhjo, si atleta të sportingut. Unë si vjetë kom fillu me skijim, edhe në është ta me thonë, kom dashtë te për mati me bo, me fillu me skiju, mirë po, në është ta edhe për faktin që financiarisht s'kom ujtë kur me mbulu qatë pjesë, edhe si vjetë sportingu më ka një mu për me fillu një sport tri, e falim të rëjë, jërë zakon e shumë, edhe jo vetëm për ata, po për krejt mundësi tjera dhe për faje tjera që këna bënd të treve në krasë, sepse me dërtit sportistat gjena kategoria që hjeti ma shumë të edhe kena nevoj ma shumë të përshpajem. Falimderit, nëse diçka keni nevoj së doni me pyth pak ma shumë, unë edhe në Facebook-un të Muta Ibrahimi ose Instagram Minuta Ibrahimi 8000, edhe unë jam shumë e kaqme me komunikim. Falimderit, natën e mirë.